Shqipëria ka shënuar përkeqësim në treguesin e klandestinëve dhe migrantëve të paligjshëm të kapur brenda vendit nga fillimi i këtij viti. Sipas të dhënave zyrtare nga Drejtoria e Kufirit, nga janari deri në shtator 2020, në territorin shqiptar janë ndaluar 8100 klandestin, 3000 më shumë se e njëjta periudhë një viti më parë. Refugjatët kanë mbërritur kryesisht nga vendet e lindjes së mesme, ndërkohë që 2300 prej këtyre personave ilegal kanë kërkuar statusin e azilantit. Ndërsa autoritetet kanë marrë në shqyrtim vetëm 1250 kërkesa, duke i strehuar tek qendra e azil kërkuesve në Babru. Por pavarësisht se numri shtetasve të huaj që kanë hyrë në vendin tonë është rritur, numri personave që mbahen në qendrën e azil kërkuesve në 3 muajt e fundit ka rënë, madje kjo qendër është thuajse boshatisur. Aty qëndron një numër i vogël personash të cilët kanë përfituar prej vitesh statusin e azilantit, siç është rasti i këtij refugjati, i cili dhe pse ka mësuar gjuhën shqipe, refuzon të flasë në media. Me largimin e refugjatëve nga qendra pritëse për azil kërkuesit, sipas banorëve janë zgjidhur dhe problematikat e cënimit të rendit dhe vjedhjes së banesave që ndodhen në zonë. Tani rruga është e qetë, neve kalojmë të qetë, s'kemi pas asnjë lloj shqetësimi. Na shliroi sepse ata rrinin rrugëve, rrinin. Ishin njerëz të rrugëve, njerëz që vinin nga larg. Shukur i kanë heshëm, thon unë personalisht kam dëgjuar gjë. Javët e fundit, policia ka raportuar vazhdimisht raste të kapjes së personave që tentojnë të transportojnë emigrantët e paligjshëm. Episodi më i fundit u regjistrua të njëjtën në Korçë, ku prangosën 5 shtetas të cilët u kapën duke transportuar 25 klandestin. Së fundmi, transportuesit e klandestinve, krahas mjeteve luksoze me xhama të zi, janë duke përdorur edhe makina me qira.